para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Eksperjenca e saj në shtëpinë më të famshme do të mbetet përgjithmonë në kujtesën e shumë njerëzve për shumë arsye. Mbi të gjitha, Beatrix Ramosaj do të mbajë mend pjesëmarrjen për shkak të lidhjes me Donald Veshaj. Pas daljes nga shtëpia më e famshme në Shqipëri, këngëtare kosovare krijoi një këngë me titull Faj, ku ajo i këndon historisë dashurisë me aktorin Donald Veshaj. Në foton që paralajmëron lançimin e këngës në platforma të ndryshme digjitale, këngëtarja vjen me një lot në sy që rrjedh rrëke. Ndoshta ky lot do të thotë shumë, për shkak të ngarkesës që ajo pati në shtëpinë më të famshme, por edhe kur doli nga ajo. Thank you.